është ditë pazare, këto ditë e shtune, sulme ka qenë në ekstreme madhë, sa që ka mbet 128 personat në plagosën, 7 janë të vramë. Ku ka ndodhë saktë granatat? Granatat saktë ka ndodhë në këtë rëthinën këtu, të pema këtu që është, unë kam qenë qëtu. 1,5 m, 2 pek sana. Qëfar plakë keni marë? Pejsojna, qëfar plagë ju kanë shka këtu juve? Plagën e kam në këtu. E kam kitë plagën ndorë këtu. Shijet kjo, se kam filxonin heqë. Peshen edhe veç, as më i me drejtu, as me kryllu. Kjo është plaga jam. E kam dy plagë këtu, edhe jam më mbelë. A keni dikë tjetër nga familja, apo jeni i vetëm që jeni plagos në këtë masakër? E kam edhe vlanë e vogële, po ai për fat mira e ka pështu shumë letë, se e ka vesh një gërrit, po edhe e ka dirë një pikë gjakë për këtë liri. Sa ju shkakto njëve vështërsi sot në jetën e juaj këto plakë të cilat i keni marë 25 vite më parë? Po sërë t'i bikë njëna, së në banoj këto, për sërë t'i bikë njëna, më kujtojt këtë vend këtë mu, se që kina përjetu e që shkina pështu na. A ka mujt me qenë diqka që keni mujt me vërejtën që mos ndoshta por jetë ndo një sulmin gjashëm ka pos ndo një levizje të policisë sërbë apo diqka të njashme që ju ka bo me dyshu që mos ndoshta mundet me ndodhë diqka dhe në qëfar ure ka ndodhë sulmi? Dyshimet me të majat e kemi pos na të sërbë, se sërbë se zakonisht në orë për të në qytete për shamëll tjera që u kanë ditë pazare këtu bëshin me shqitë në gjera ty në elementare. Po në ditë, dhe kanë 10-10 e disha ka posë dhe jënë gjduk për një herë. Ata kush i lajmëraj? Jënë arë kënë kasantët këtu që kanë pënu, edhe ata jënë arë kënë posë pagesat me bu, për shumëllë që me thonë sot me pagu 20-30 euro, edhe kënë kalu me 5 euro. Ato e kanë ditë ata fortmi se kush e ka bu. Edhe në ka shku dyshimi aty, për në kena mendu që mësë për në binë ndërë një raci ose diska me në arresër, që për këto e kena paramenu gjithë mund që kome në ndurë. A ka qenë vetëm një sulmë, një granat, apo ka posë dhe më tepër? Për këtu në trek ka qenë vetëm një sulmë. Pse pikrësht është vendosur a i lapidarit, themi, atje lartë e nuk është vendosur pikrësht në vendin ku kam? Lapidarin s'kum dashtë, unë kam qenë a i personë kërësur që s'kum dashtë me lonë këtu më vendosë për lapidarit, për shkak gjamis, për shkak gjamis që mësë me pengu, se po falin këto gjemate këto, mësë me pengu gjematën e këmësit më ka duk ma arsyshme, më duk që atje pak ma këse. Se ajo ka qenë këtu, shijet ajo përmendori aty ku ka qenë, po unë e këmë lupë një lavetar më shqit me emna krejtë.